Shqipëria nuk arrin të shfrytëzojë pasuritë e saj natyrore. Veçanërisht kur bëhet fjalë për qytetin e Bulqizës. Bulqiza, qytet i pasur nën tokë dhe i varfër mbi të. Një qytet që jeton mes paradoksit të asaj që ka falur Zoti dhe asaj se çfarë kanë mundur të gëllabërojnë një dorë njerëzish. Ku në anën tjetër, pjesa më e madhe e qytetit jeton në varfëri ekstreme, siç është dhe rasti familjes Male. Jemi këtu në qytetin e ri të Bulqizës. Jemi me një familje kryesisht shumë në nevojë, që quhet familja Malaj. Këto kanë një lloj problematikash të shumta, të cilat lidhen kryesisht me banesën e tyre. Ata marrin sigurisht një përkraje sociale, por që nuk mjafton për të pasur kushtet e nevojshme të një banese normale, ku ndërkohë janë 7 pjesëtar familje, kundër to 5 janë të mitur. Zonja, ju quheni? Aida Malaj. Familia juaj përbëhet prej 7 personash. Ju bashkëshorti dhe 5 fëmijë. Më e madhi është 10 vjeç, po. Në klasën e 4, e dyta është në klasën e 2, e treta në klasën e parë, dy qerit janë kopësht. Janë në kopësht. 2 vjeç dhe 3 vjeç. Si a dilni ju në jetën tuaj të përditshme? Mendimin ekonomikën, edhe bashkëshorti më nxehës, ku i thonë fjalën, po. Me ditë më ashtu, në vetë me probleme. Ju vetë punoni? Jo. Nuk keni mundësi për shkak se do merreni me fëmijët. Me fëmijët. Sa e vështirë është jeta juaj? Për Zotin shumë e vështirë është. Me një rrogë, 7 vete, ju e dini vetë, jeni më shumë. Sa paguani ju për këtë ambient që keni? 100. 100 lekë. Po. Në dritë e ushë keni 150. Ju ka dhënë vetë bashkia, qyteti Bulqizës, apo është një kontratë që keni marrë? Është një kontratë, kështu jo. Nga bashkia nuk fare. Kemi vetë me gjeshtën tonë, ku i thonë. Po nga shteti, ja, keni pasur ndonjë ndim? Jo. Jo, asë ndim. A keni asistencë sociale? Sa është asistenca ndima ekonomike? 160. 160. Ju dalin të që ju të keni të kryen jetë normali? Me këta nivellin nuk dalin. Sa shpenzije mund keni ju mujore? Për Zotin, nësi kemi ashtosës, më të shkën shumë, 300, 400. Shkën si e fëmijë të vegjël, me pampersa, me robe. Prej sa vitesh jetoni në këtë banesë? Dhe këtu ka 2 vjetë. 2 vjetë. Po, për se kemi gjithse ka 8 vite. Kjo është koridori. Kjo është koridori, pra? Si që shini këto janë kushtet e familjes Male, e cila përbëhet prej 7 personës, si që thamë. Kjo është dhoma i gjumit ku... Kusmit. Tu... Mos këta është gjithë, mos. Tu jetoni veç ju me bashkëshortin? Me bashkëshortin, po. Tu, dhoma tje, fëmit. Me qëfar ngroheni këtu në shpi? Në sop, drusht ka këtu, këtu s'ka zi gjithë. Sop me drusht? Dhe që ke kuzhina, këtu s'ka. Drusht e... I blej me lek. Me të rëkupi 50. Po kur fëmijët, se normalisht në këtë moshi keni ju dhe 5 fëmi, kërkesat janë të shumëta. Me sa mundësi, kemi që që të va... Si zhjeri ju atë zhjide, nëse forcën e Zotit. Që të teni përgjigje fëmijës që... Forcën e Zotit, kasët të mami, dhe blim nesër, e kështu më me kushtë në që shumë mësit. Në ditët ku jetojmë sot, kërkesat janë akoma më të shumëta, prindi duhet arri që të futet në botën e fëmijës e cili kërkon, atë se çfarë një shoki ti, ndoshta në kushte akoma më të mira, kërkon ta ketë edhe ky, por dilema dhe ajo se çfarë e vjen në pozitë vështirë, është prindin se çfarë përgjigje t'i japi fëmijës ti për atë se çfarë kërkon. E dhe du një biçkletë, së mund t'ja blej. Do të thënë, aji që është 10 vjeç, do të futet në të petkun e lëkurës tënde, që të kuptoj se si ti... Si është e ardhmja. E ardhmja ose kushtet ekonomike. Po, në së mundëmi, së me sa mundësi, kemi në mendomi. Si që është një dhe kjo është tualeti, dhe robat në të lajnë si në kohet në dhe para, lajnë me dorë. Bën ftohtu kur bëni dushin, kur lajnë fëmijët? Dimri do është ftohtë. Ftohtë i lajnë kuzhinën nga vatët. I lajnë kuzhinë. Gjithë kjo ambient juaj që ju paguan 100.000 lekë në muaj, është një dhomë, kjo koridori, tualeti dhe kuzhina. Fëmijët ku flenë tu, ku qëndrojnë? Dyshek për tokje. Fëmijët flenë tu të kjo ambient? Divanët, dysheket. 5 fëmijë që keni ju flenë tu? Po t'i vejmë, s'kemi kërkuar në një ndimë. Ku ka qenë lefteri, këmë kërku për shpi, këmë bërë letrat, që ne kërkuam për atë, dhe fatë umër në telefon, u lanë, ca u kanë dhanë, duke ditë shtesë, nuk e di me imërë, mu së më kontaktu.
Pra, isha prapë tani. Ka disa familje që kanë marrë. Po, kanë marrë, po, kanë marrë. Çfarë kanë marrë? Kanë marrë shtëpi, shtëpia sociale. Po. Cila është kërkesa juaj? Kërkesa vetëm një shtëpi. Gjëra të tjera nuk duhet her për momentin, si kem shtëpinë, mësnaj rregullohemi me përkrahjen, pak burrjen, do të më ndan të plotësoj pak dëshirën. Se u ke, u s'ke shtëpinë? Çfarë unë s'kam ndonjë gjë rënë, ka dy muaj s'kam ndonjë. Barra juaj e vetëm në këtë moment, përveç pjesës së fëmijëve, kushteve ekonomike që edhe një familje normale sot në ditët ku kanë shkuar çmimet dhe ekonomia në Shqipëri është shumë e vështirë që t'ia dalin dhe mbijetojnë. Barra juaj kryesore është që ju të keni një shtëpi. Vetëm një shtëpi, vetëm ato do, asnjë gjë tjetër për momentin. Unë faktikisht jam nip në Bulqizë dhe dua domethënë të theksoj që përveç faktit të aktivizimit tim rinor si i ri, unë kam mundur dhe kam dashur gjithmonë që të ndihmoj sa më shumë familje të tilla që janë në nevojë. Kam i thirrë për kryetaren e bashkisë, zonjën Festime Mjeshtri, që siç më pikasi domethënë një gjë isha para dy javësh me timën më këtu në Bulqizë dhe po shikoja pasurtinë e qytetit. Do doja shumë që ajo me ndihmën e saj dhe nuk e di nëse do ketë mundësi për të pasur një fond shërbimi social që të krijojë një mundësi për t'ju gjetur një strehim social dhe normalisht për t'i ndihmuar dhe sigurisht krye familjare bashkë me të shoqin të ketë mundësi që të shkollojë gjithë të fëmijë edhe nesër mund të dalin dhe sepse dim shumë raste të tilla edhe ndërkombëtare që nga fëmijët në nevojë kanë dalur elita dhe kanë udhëhequr vonë. Gjithashtu dua të bëj edhe një thirrje zëvendës kryeministres zonja Balluka duke ditur që ajo është drejtuese e qarkut dhe normalisht ka marrë iniciativa për shkollat apo gjëra që të shtrit dorën dhe të ndihmojë këtë familje. Është shumë e nevojshme.